Urime e dita e pare e pranverës, sot merë fund dimri gjatë politik për qytetarët e Republikës së Kosovës, nga sot fillon pranvera e livizjes e lirë të qytetarëve tonë, për te të është një lehtësim i madhë për gjithë, e di se edhe ju keni kaluar qaste cilat nuk kanë qenë aqë shumë të leta, urime gjithëve bashkarisht, që ti pavarër i yni ka dhe shumë sfida tjera, po këthejme faktikisht në një normalitet, një normalitet me qështje cilat janë prioritetet qytetare, si që është përmisimi jetës sociale, zhvillimi ekonomik, sundimi i ligjit, janë probleme cilat janë akute, cilat jenit sigurt, që se vazhdojmë me këtë formë të komunikimit, bashkarish, pozitë dhe opozitë do të kemi sukses. Dëshiroj ta shfrytëzoj këtë rast, të falenderoj në njërë të veçantë, gjithë zyrtarët e bashkimit evropian, duke filluar nga zonja Apostolova, dhe ambasadorët cilët i kam takuar qysh në mëngjesin e sotshëm, t'i uroj edhe atyre për arsye se kam pas një përkushtim t'i jashtëzakonshëm, në emrin edhe të kuvendit dhe gjitha institucionet, po edhe t'juve ambasadorët qytetëve të bashkuara të Amerikës, zotit Greg Delavi, i cili ka qenë një përkraje e vazhdushme, i falenderoj kolegët e opozitës, cilët kanë qenë shumë konstruktiv, po e kini parasysh, po flasë për lidhjen demokratike të Kosovës, një të nko edhe kryetarin e lidhjes demokratike të Kosovës, Isa Mustafën. Besojmë shumë se tani do t'japëm perspektivë vetë vetës, në njërën që të marëm sim gjithë për nga kjo situatë, 3 vite vones, 3 vite ndales, dhe të mendojmë se kjo nuk i sjellë të mira blokada Kosovës, qytetarëve tonë, të mira i sjellë komunikimi, zhvillimi, edhe marja me problemet cilat janë drejt për drejt qytetarëve tonë. Sot premë tani liberalizim gjitha, që kemi tash një afat kur mundet kjo me ndodhë, edhe qëfar procedura shatin qëfarë shkojnë, apo kërë që presat varën në vitin e arshën, për shemë. Ajo qëfar është letësimi gjithë jone i përbasht është, se kriterin kryesor për liberalizimin e vizave, e ratifikimi marveshës ka përfunduar tani, në track record kemi sinjale shumë pozitive, se ka bërë përparime Kosova në sundimin e ligjit. Po flas, edhe unë e besoj shumë se në qësa arrijet konsensusi brenda bashkimit e Evropian, jam shumë i sigur se në brenda fundit këti viti do të kemi levizjet lirë qytetarve ton drejt bashkimit e Evropian, po ne duhet të entuziasmohemi që mos na i kërinia, për arsye se Kosova po paksuat nga rinia, nga kuadrat e mirë, dhe të punojmë edhe ma shumë. Kemi sfida, unë pajtona plosisht kemi sfida mrena. Është luta kundër korupcionit, është një sfide kosovarve, nuk është një standart i BE-së, qëllën duhet të luftojmë bashkarisht. Pa kompromis, ne jemi të gatshëm, të japëm prioritet opozitës që ta merë përgjësin e vetë, veçanërisht në këtë sfidë, në luftën kundër korupcionit, që të ketë edhe autoritet edhe përgjësi të kontrolit demokratik të institucionet edhe më të matë. Zote Veseli, i tashmë, a jam për mund të thua që jam përmbushur 95 kushtet për liberalizimin e vizave, pasi ka disa deklarata të bashkimit evropian që thuhet edhe lufta kundër korupcionit, krimit organizuar, është të kështë? Ne kemi bërë hapin e madhë, kjo është kryesore, hapi i cili është kërkuar nga ne, ajo që farë prisim tani, prisim një korekci të bashkimit evropian dhe i qytetarve tonë, jemi vendi vetëm, qytetarët e vetëm që levizëm, nuk kemi mundësit levizëm pa viza, një të nkone besojmë shumë, nuk jam përfaqësu si vendë bashkimit evropian, por jam partneri tyre, besoj shumë tek siguria e tyre se në fund këti viti do të kemi levizjet lirë qytetarve tonë pa viza. Urime gjithve, fajnderit për koreksin edhe juve gjithve.